Pasimoti i keq bëri koordinë Europën Qendrore dhe atë lindore, pritet që të zhvendose drejt Britanisë së Madhe dhe Walesit. Shërbimi meteorologjik Met Office paralajmëron për stuhi dhe rreshje të dendura të shiut. Për pasoi pritet ndërprerje energjisë elektrike, si dhe përmbytje të rrugëve. Britania do të jetë nën alarm deri ditën e shtunë, thekson shërbimi meteorologjik i Metit. Deri më tani nuk pritet të ketë anulim të fluturimeve apo të udhëtimeve me metro. Ndërkohë që Italia po përballet me një situatë të vështirë për shkak të përmbytjeve. Shtëpi tashmë në disa rajone janë nën pushtetin e ujit, ndërsa 1000 persona janë evakuar. Stuhia Boris ka sjellë përmbytje të mëdha dhe shira të rrëmbyeshëm, me viktima në Austri, Republikën Çeke, Poloni dhe Rumani. Ekspertët thonë se ndryshimet klimatike të shkaktuara nga emetimet e gazeve serë, të krijuara nga aktivitetet njerëzore, porrisin shpeshtësinë dhe intensitetin e ngjarjeve ekstreme të motit, si shira të rrëmbyeshëm dhe përmbytjet.